Me nduh shporu se qelbe hapsirën kombëtare. Kështu i është përgjigjur lideri i Bashkimit Demokratik Shqiptar Bardhyl Mahmuti, lideri të Partisë Demokratike Shqiptare Mendu Thaçi, pasi ky i fundit ofendoi rënë dje të gjithë liderët shqiptar përmes një deklarate fyese përfshirë këtu liderin e BDI-s Ali Ahmetin, atë të RDK-s Rufi Osmanin, atë të BDSH-s Bardhyl Mahmutin, ish liderin e Demokracisë së Re Imer Selmanin dhe personalitete të tjera intelektuale. Në reagimin e tij me shkrim, Mahmuti i rikujton Thaçit se të gjithë akuzat e bëra do të duhej t'i drejtoheshin vet atij. Unë, Bardhyl Mahmuti, nuk kam kërkuar dorëheqjen e Mendu Thaçit nga PDSH-ja. As në kohën kur ky qyçar së bashku me pushtetin e Shkupit i u vërsul malësisë së Tetovës dhe shkaktoi masakrën e Brodecit. Unë, Bardhyl Mahmuti, nuk kam kërkuar dorëheqjen e këtij hajduti nga PDSH-ja, as në kohën kur orkestronte plaçshkitjen e asaj pak pasurie të shqiptarëve që mbetej pa u plaçshkitur nga pushteti i Shkupit. Është e vërtet se për implikimin e drejtë për drejtë në krimet antishqiptare, unë kam kërkuar nga Mehdu Thaçi të largohet nga skena politike kombëtare. Thuhet me sqerash në reagimin me shkrim të Bardhyl Mahmutit. Edhe analistët politik e kanë dënuar deklaratën fyese që ka përdorur lideri PDSH-s Mendu Thaçi, i cili ofendoi rënd liderët e partive politike shqiptare. Sipas tyre, ofendimet që përdor kreu i PDSH-s, ai me këto deklarata fillimisht dëmton veten, por edhe subjektin politik të cilin e udhëheq. Analisti politik Ismet Ramadani thotë se këto ofendime dëmtojnë vet liderin dhe partinë të cilën e udhëheq ai. Nuk ka provoj pra format këtila të deklarimeve, se ato e dëmtojnë dhe partijë, po dhe personalitetin që i përdore këto ofendime, këto atëma. Dhe një koshie që sa du që PDSH-ja ka koncept mirë dhe ka platformë të mirë, po mënyra e veprimit dhe mënyra e deklarimit edhe më të që nuk është që pranushme në elektorat ose në populat. Analisti politik Arsim Sinani thot se 22 vite nga paraqitja e parë e partisë së parë politike në Maqedoni, ne kemi një faktor politik shqiptar, i cili ngrihen mbi një urrejtje brenda shqiptare të cilën po e krijon konkretisht Mendu Thaçi. Zoti Mendu Thaçi njëhet si një lider shumë kontravers, për shkak se ngritje ti në skenën politike vjen dhe thotë me një përçarje brenda apo me një qarje të themit madhe brenda faktorit politik. Dhe që nga paraqitje e ti në skenën politike dhe deri në ditën e sotme, fjalori i zoti Mendu Thaçi është një fjalor i cili është ofendus, është denigrus, është një niveli të ullët karshi oponentëve të tij politikë. Një lider i cili nuk është i gatshëm ta pranoj humbjen, dhe thotë asnjëherë nga momenti që zoti Mendu Thaçi e drejton Partinë Demokratike Shqiptare, ai nuk ka fituar. Fitoria e tij në komunën e Studeniqanit, se vetëm komunën e Studeniqanit, me 16 vota flet për një faktorizim të ullët të partijisë. Ndërkohë, Bashkim Bakiu nga Instituti për Hulumtimin e Politikave dhe Qeverisjes të Mirë thekson se në fakt ky ofendim është një nga gabimet të cilat i bën lideri opozitës. Në fakt, pavarësisht simpatitë që kanë lider tjerë tek bloku politik shqiptar, si do të shoft ata janë lider aktual dhe kjo nënkuptohet sa i ofendon të gjithë shqiptarët përveç simpatizuesit e PDSH-s. Kjo bëhet me qëllim të shmangjes nga përgjegjësia e humbjes, sidomos në Tetov, thot Bashkim Bakiu. Ndaj ofendimeve të Thaçit nuk kanë dashur të komentojnë nga Bashkimi Demokratik për Integrim.